E përmbytur sa herë që bie shi, e tillë është vazhdimisht zona e plazhit të Durrësit, duke u renditur kështu ndër më problematiket e qytetit, sidomos në periudhën e reshjeve. Bizneset e zonës tregojnë se janë vetëm një hap larg falimentimit. Nga ana tjetër, qytetarët shprehen të indignuar ndaj harresës dhe indiferencës që të gjitha strukturat e pushtetit kanë treguar për këtë lagje. Shumë e rëndë, ne s'kem katë heci me fëmijët vegjël, rruga është e bllokuar, uji, ja, si që shikon prisha ne prish këtej, s'kemi që të bëjmë. Shumë vështirë të kalosh njerë, ja, im të ikë me bo vaksinën vajzës. S'kam katë kaloj, as me makinë, as me kampë. Kjo rrugë ka që nga ngrenë e plazhit, edhe besoj po mbetet, si që shikon, tu vetëm t'i kshme skafëse. Ne nuk kemi banorë të saj lagje, me thëmë drejten. Po të merë të tërë rrugëve, ne këtë quajmë, tu. Duke s'kur kalojmë natë jo me. Është filluar disa herë kjo rrugë dhe historia kësa kjo po vete. E bënda që në qëpë kanal aty, në qintere bën, qintere prishën, në fund të në kështë prapë. Ska më keqë. Biznesi i zonës plazhit, sa dëmtohet nga kjo gjendje infrastrukturës? Unë kam 2 vjetë që e vuj me këtë rrugë. Nuk kam asë lloj pune, kam pagu detyrimet me borxhe. Me borxhe, nuk i përballoj dot. Jo dritat, jo uje, jo kjo, jo tatimet, jo kjo, jo, për zonë së këmë përbalu datë, nuk i përbalu datë. Ja, këshu kemi kalu gjithë jetën, kalamat që në shkollë në për uj, autobuzat të fugojnë në për uj, gjitha së në për uj. Rruga plazhë, gjitha rruga Baremcuri, të gjithë janë të ndëshkum nga shteti. I kanë ndëshku shteti me rrugën, me rrugën. Kër ne paguim gjithë tatimet, gjithë janë të paguim për shtetin. Shumë e rëndë, duhet shtruar më njëherë, sepse për gjithë këmësorët, për mes plajit, kjo është rruga kryesore, që lidhë gjithë lagjën lartë, duhet me shtru pa tjetë. Bëhet fjalë për një zonë turistike, e cila është e populluar nga një numër mjafti lartë banorësh, por pavarësisht këtyre veçorive, prognoza jo vetëm e zhvillimit të turizmit, por edhe e ardhëmërisë këtyre banorëve mbetet e zymtë.